Sara Berisha në Darkë djpm dhe Donald Veshaj. Më shpëtoni nga këta të dy. Për videot e tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Tre ish banorët e Big Brother VIP, çifti Sara Berisha dhe djpm, kanë ruajtur shoqërinë me aktorin Donald Veshaj edhe pas përfundimit të edicionit të parë të spektaklit. Ata janë takuar së bashku ditën e enjte, teksa kanë shijuar një darkë nga aku edhe nuk kanë munguar postimet e ndryshme në llogaritë përkatëse në Instagram. Ishte Donaldi ai që solli disa pamje nga darka e tyre përbashkët, ku e kecmoni Sarën me shaka duke e pyetur pse akoma nuk e ka llogarinë të Instagramit të verifikuar, ashtu siç e ka dhe ai dhe djpm. Më pas të njëjtin postime ka rishpërndarë edhe blogeria teksa sipër shkruan: "Më shpëtoni nga këta të dy", duke u referuar Donaldit dhe djpm. Më pas Veshaj postoi edhe një imazh për krah DJ nga Kosova, me të cilin krijoi një shoqëri të fortë që qëndrimit të Big Brother VIP. Do inteligjencë, punë dhe disiplinë për të bërë një foto të tillë, ka shkruar Donaldi në foton me PM. Ndërkohë kujtojnë që Donaldi po vazhdon të jetë tepër aktiv me projekte muzikore që nga përfundimi i Big Brother VIP.